prokurorisë, sa I takon dy institucioneve të qytetit të Vlorës. Përfshirësit dhe OSHEE. Atëherë, së pari duhet të falenderoj për interesimin tuaj. Po, është e vërtet, kemi paraqitur tani në prokurorinë e Vlorës një kallëzim penal, bashkë me kolegun tim avokatin Arjon Besimaj, për faktin se këto muajt e fundit ne kemi rënë në dieni, ashtu siç edhe ligji penal e parashikon, të faktit që OSHEE-a, këto dy institucione kanë punësuar për qëllime elektorale punonjës pa fund, do më thënë individ për qëllime vetëm elektorale dhe duke patur parasysh faktin që ne jemi avokat dhe e kemi rënë në dieni kësa vepre penale, së dyti jemi qytetar dhe së treti jemi taksa pagus dhe duke qënë për para faktit që institucionet OSHEE-a apo dhe ushtjes kanalizime kanë ngritur shumë faturat, I kanë frirë shumë faturat dhe këto janë për shkaqe elektorale për të punësuar individet partijak për shkëmbim votash, atëherë ne morëm këtë iniciativë për bërë këtë kallëzim penal dhe natyrisht ju drejtuam prokurorisë të rrethit Vlorë. Prokuroria tani duhet të vazhdoj jetimit, ne ja kemi lënë me pika prokurorisë për të ku ajo duhet të hetoj dhe natyrisht të gjithë punësimet që janë kryer këto 2-3 muajt e fundit janë qëllime krejt elektorale. Është shumë e thjeshtë për organin e akuzës, nëse organi I akuzës së Vlorës nuk do të bëjë zgjatim I politikës, atëherë të filloj urgjentisht të regjistroj procedurën penale dhe të filloj hetime ndaj gjithë këtyre zyrtarëve, të cilët kanë marrë përsipër që të punsojnë individ për qëllime elektorale dhe natyrisht këto rëndojnë mbi, thash edhe një herë tjetër, mbi qytetarët të cilët paguajnë taksat. Dhe këto janë veprime kriminale ku neni 248 dhe 328 I kodit penal ka të qartësisë përcaktuar premtimet dhe punësimet elektorale që janë të dënueshme me ligj. Dhe në këtë këndvështrim, organi akuzë ka shumë të thjeshtë të kryejë verifikime dhe të gjejë autorët dhe të nxjerrë përpara drejtësisë. Keni ka prova dhe apo nana juaj dhe nëse nuk po për çfarë numri bëhet fjalë, për sa mund të jetë? Atëherë ne ne kemi marrë të dhënat konfidenciale tona, të cilët ne na persona të cilët punojnë në këto institucione nuk kanë dashur të bëjnë publik, por ne jemi orientuar dhe natyrisht ne kemi orientuar në organin e akuzës ku ajo duhet të hetoj. Duhet marr listën, regjistrat e punësimeve dhe të shkojë edhe nëpër banka niveli të dytë dhe natyrisht aty do dalin dhe pagesat që janë kryer për qëllime për të këtyre individëve të punësuar dhe natyrisht aty del edhe vepra penale për të cilën ne kemi akuzuar. Të punësuarit janë në muajin e fundit, në dy muajt e fundit për çfarë periudhë? Punësimet kanë filluar këto dy muajt e fundit, më thënë 3 muaj, 2 muajt e fundit dhe janë qëllime krejtësisht elektorale. Do me thënë, këta individ nuk kanë lidhje fare as me OSHEE-n, as me ushtjes kanalizimet, sepse nuk janë punëtor të cilët ata mundet të kryen këto punë, por janë thjesht, marrin pagën dhe janë në shtëpi, dhe vetë ata nuk e din që marrin rogën. Pra, janë krejt qëllime elektorale. Në qëllimi jonë nuk është politikë, do të asëqarojmë, të qëllimi jonë është qytetar, kemi rënë djenit I vepre penale dhe natyrisht jemi dhe taksa pagus. Dhe të gjitha këto veprime rëndojmë mbi taksat e qytetarve, besoj të gjithë ju dhe gazetarë dhe opinioni, janë në djeni, më më thënë, janë në koherent që janë ngritur taksat si të shërbimeve të ujësjes kanalizimeve, ashtu edhe të OSHEE-s. Kështu që besoj që jemi të qartë për këtë pikë. Faleminderit juve për interesimin.